nda shkruar një gjasht kënshi regullt duke përdorur vetëm vizorën ndërtoni. Një të nëtën pjesë të rezës rë, ku nëja është 2, 3, 4, 5. Ja, ku kemi gjatimin, andaj vetëm ndimën e vizorës duhet të gjemë një të nëtën pjesë. Bashkojmë pikën O me pikën E, dhe fitojmë një pikë P1. Pastaj P1-shin bashkojmë me B-jën. Ne bashkojmë me B-n. Fitojmë pikën P2. Bashkojmë P2-shin me C-jën. Pikën C. Dhe fitojmë pikën P3. P3-shin e bashkojmë me pikën D dhe fitojmë pikën P4. Dhe kështu me radhë, P4-shin me E dhe fitojmë pikën P5. OP1-shi, segmenti OP1, është sa gjysma e rrezës. Gjysma e rrezës, sepse AOF-ja, AOF-ja është rëmb. OP2-shi, segmenti OP2, është 1/3 e rrezës, dhe kjo vije nga ngjashmëria e tre këndshave OP1, P2, dhe tre këndshit B1C. P3-shi, OP3-shi është i barabart me 1/4, OP3-shi është 1/4 e rrezës rë, dhe kjo vije nga ngjashmëria e tre këndshave C, P2, D, dhe tre këndshit P2, O, P3. Dhe kështu me radhë kemi OP4-shi, segmenti OP4 është 1/5 e rrezës R, dhe e të tjera. Ja pra, njohim shumën S të diagonales me brinjen. Për ta kryer këtë dërtim ose këtë konstruktim, fillojmë mas pari me analizë. E konsiderojmë detyrën të zgjidhur. Pra, kemi tre këndshi, 4 orin, A, B, C, D. A, B, C, D. Këtu e kemi diagonalen e 4 orit. Diagonale. Kjo është brinja e 4 orit. Këtu kemi këndin 90 shkall, këtu kemi këndin 25 shkall, edhe këtu kemi këndin 25 shkall. Në qovë se, malsijet e diagonale se parasesim këtu, dhe i bashkojmë të dy pika, pikën E me pikën B, dhe të fitojmë një tre këndsh bara krahësh. Kjo krahë, kjo është 2, kjo është 2. Atër, këtu 45 shkall, edhe sa bojnë 180 shkall, edhe 135 shkall. Dhe këtu i kemi këndin, i kënd alfa dhe këtu i kënd alfa. Pra, alfa dhe alfa, 2 alfa. 2 alfa është e barabart me 135 2 alfa, plus 135 shkall, këndë është 135 shkall, është e barabart me 180 shkall shumë e këndëve të mrenshme. A, dhe prej këtu i të gjejmë se alfa është 22 shkall e 30 minuta. Pra, bërëm analizën. Tani fillojmë ndërtimin. Së pari paraqesim këndin e tretë.
kene pikën A, dhe prej pikës E, e ndërtojmë këndin prej 22 shkallë e 30 minuta, i cili është 1/4 e këndit të drejtë. Ky kënd pra është 22 shkallë e 30 minuta, që është 1/4 e 90 shkallës. Qa kam bëjtë? Tu e kemi brinjen A, brinjen e katrorit, pastaj mendimin e kompasit, mund të ndërtojmë katrorin pa vështërsi. Pra, mendimin e kompasit e bakit. Dhe këtu e kemi brinjen e katrorit, me të njëjtën hapje shkojmë edhe këtu kësaj pike, gjithashtu prej pikës tjetër, dhe e ndërtu katrorin e kërkuar. Qesim pikat. E kemi paracitur, katrorin, e kemi ndërtuar, katrorin, A, B, C, D. Kjo është brinja A, kjo është diagonalja e dhënë. Vërtetimi, me vërtet kemi vërtetuar se S-ja, shuma është e barabartë me brinjen A plus diagonalën D dhe këndet. Një kënd e kemi këtu alfa, 22 shkallë e 30 minuta. Mbi gjysëmdrejtën AB, ku M-ja është elementi asaj normale. Kemi kryer normalen se si shohet një normale që është jashtë një drejtëse prej një pike M. Mirë po, në këtë mënyrë nuk mundemi sepse kemi pengesë. Me që kemi një pengesë, tani shfrytëzojmë rastin se si shohet normala në përpikën M, që kalon në përpikën M, dhe është normal në AB. Shfrytëzojmë dy normale tjera, në 1 dhe në 2. Marim një pikë të çfarë do shme C. Dhe lëshojmë normalen që ka lënë në për këtë pikë, normalen në 1. Një. Tani lëshojmë normalen prej pikës M në normalen në një normalet jetër në 2. Ndosim majnë e kompasit në pikën M. Kuptojmë një pikë D. Ndërtojmë normalen në D. Dhe tërja atyre dy normalen, jetë pikën D. Ta ne kemi fituar këndin e drejtë. E masim distancën prej pikës M drejt e pika C, në anë të kompasit. Dhe, me që këtu është formuar një drejtë këndësh, diagonalet janë të barabarta dhe prejmë
Dus dan draai je dan A, B, met pieken, E. Dan je baas gewoon pieken, M, met pieken, E. Dan krijg je dat je het normaal en verkoor. Të brendash kruhet rrethi që takon rrezet të cilat kupizojnë këtë sektor dhe harkun. Ja ku kemi praqit sektorin dhe së pari gjejmë simetralin e këndit të sektorit. Fillojmë prej pikës A, apo pa pasit, dhe që si një hak, të e një hak, edhe prej pikës. Pikpërjet e harqeve e bashkojmë me pikën O. Njëherët kemi ndërtuar simetralën e këti këndë. Atëherë, kjo simetrale harkun e prejtë në pikën të cilën pashënojmë me të. Në këtë pikë ndërtojmë normalën e simetralës, në vërtet është tangente e kësaj në kohë. Pasi të ndërtojmë tangentën, i zgjasim prezën OP deri në pikprerje me tangentën dhe fitojmë pikën B1 dhe pikën A1 dhe fitohet një trekëndësh me pikat A1 dhe B1. Ta ne gjejmë simetralin e këtë simetralet të këti këndit, ose të dy simetralet ku të kohën me simetralin e këndit, dhe të gjejmë qendrën O1 të rrethit që duhet në nëshkruar. Dhe fitojmë pikën O1, si dhe është qendra e rrethit të mëndashkojmë. Ta një mëndashkojmë rrethit. Të masin. Këtë pra është rrethi i kërkuar. Këtë për është rrethi i kërkuar.